Për herë të parë në vendin ton do të zhvillohet kampionati botëror i arteve marciale të përziera. Çfarë është ky sport, kjo disiplinë? Çfarë përfitojnë ata që ushtrojnë, se ka një interes edhe në vendin ton, si nga meshkujt ashtu edhe nga femrat? Për herë të parë ky, le të themi kampionat do të zhvillohet në Tiranë dhe vetë drejtori ekzekutiv i Federatës Botërore të Arteve Marciale të Përziera, zoti Dinsain White, ndodhet këtu me mua së bashku me presidentin e Federatës Shqiptare të Arteve Marciale të Përziera, zotin Arjan Rizaj, për të na folur për këtë kampionat, por edhe për këtë disiplinë, çfarë përmban dhe çfarë përfitimesh kemi ne nëse ushtrohemi në këtë lloj disipline. You welcome. Mirëserdhët, Arjan. Faleminderit shumë, më ishte kënaqësi dhe unë vlerësoj shumë mendimin pozitiv dhe gjithë diversitetin që bëni dhe ne si sport po na përfshinin në edicionet tuaja pasi nevojitet mbështetje, po mbi të gjitha dhe ofrimi që ne krijojmë për komunitetin, për të rinjt të merren me sport, me kulturë, me disiplinë, të mos jenë jashtë rrugëve dhe pikërisht dhe zoti Dinsain mund të thoj diçka më tepër. Patjetër, do të është zgjedhur Tirana, është zgjedhur Shqipëria për të organizuar kampionatin botëror dhe nuk është pak të mendosh për një sport dhe për një aktivitet që do impenjim, do infrastrukturë, do përgatitje. Si erdhi ky vendim për ta zhvilluar këtë kampionat këtë herë në Shqipëri? The World Championships is our most important and our biggest event. It's kampionati botëror është më i rëndësishmi dhe ngjarja jonë më e madhe. Në të kaluarën kemi patur kampionate në Las Vegas, Bahrein dhe në Emiratet e Bashkuara Arabe, ndërsa këtë vit ishim edhe në Serbi, pasi këto vende kanë patur më shumë burime financiare dhe letësira për të akomoduar pjesëmarrësit. Unë jam një ish sportist pjesëmarrës në kampionatet botërore, por ajo që ne përpiqemi të bëjmë është organizojmë kampionatet në vendet përreth për të dhënë mundësi të gjitha vendeve tona që të kenë vende në mënyrë që ne të mos kemi vetëm kampionat botëror, por edhe në vende të tjera. Ne inkurajojmë federata që të organizojnë eventet e tyre rajonale, pasi vetëm në këtë mënyrë mund të promovohet ky sport dhe patjetër kulturat dhe vetë vendet. Arjan is doing the Balkan event for quite a while now. Gjithashtu ne inkurajojmë federata që të organizojnë eventet e tyre rajonale. Arjani ka bërë një punë të shkëlqyer në Shqipëri me Federatën Shqiptare të MMA, ndërsa ka organizuar edhe evenimentin ballkanik për një kohë të gjatë, dhe unë mendoj se nga përvoja që ai kishte atje dhe nga rrjeti që ai ka ndërtuar në rajon dhe marrëdhënieve me networkun e tij, ai e ka të mundur që të bëjë një event vërtet të mirë me mbështetjen tonë gjithashtu. Arjan, të flasim pak së bashku rreth implementimit të këtij sporti në Shqipëri dhe përfitimet e kësaj discipline, sepse jo të gjithë publiku që na njeh mund ta njohë këtë lloj discipline, aq më tepër me lloje dhe varietete të ndryshme, le të themi të sporteve këtu, variantet e ndryshme që përballen të rinjt, si meshkujt ashtu edhe femrat. Ti je i pari që ke sjell këtë sport. Unë mbaj mend që është krijuar federata vite para dhe je i pari që ke sjell për të rinjt tan sportin e arteve marciale dhe kur kemi biseduar së bashku, i thënë që ka patur goxha interes për të disiplinë. Sërish të dëshiroj të falenderoj për të gjithë vëmendje dhe mendimin që ke pas ndaj këtij sporti dhe mbi të gjitha që ke pothuajse një informacion gati perfekt në perfeksion edhe pyetja juaj është shumë e vënd përsa i përket interesit. Unë mendoj që se cili sport luan një rol, ndërsa më ma është një sport specifik ku miliona të rinj, të rritur e ndjekin sot në botë, është gati sporti më masiv dhe nga Global Association Sport Accreditation, dhe më thënë organizata e njofjes e sporteve, që është zyrtare tashmë, dhe ky sport është futur në listën e një sporti jo vetëm se ti do të bësh me pa tjetër një sportist kampion elit pra në profesionizëm, por ne jemi siguruar që ky sport të përfshijë sa më shumë të rinj, të edukohen, të integrohen në shoqëri, të fitojnë më shumë vetbesim, të kenë më shumë paqe në vetvete duke pas siguri dhe të gjitha energjitë që kanë të tepërta të kthejnë në shëndetin e tyre. Dhe për duke pozitiv. Se janë disa nga përfitimet, benefitet që ne kemi nga ushtrimi i këtyre sporteve. Po, ushtrimi i sporti. Si nga meshkujt ashtu dhe nga femrat. Implementimi më lejo të tregoj i kësaj discipline nga federata ndërkombëtare, këto janë shumë të ashpër me ne, megjithëse ne jemi në zyrë. Are very tough with the federation. Në qoftë se ne zhvillojmë aktivitete kundërshtime rregullore në tyre. Për shembull, grup mosha, 12 vjeç deri në 17 nuk lejohen goditjet në fytyrë në të gjitha aktivitetet që organizojmë. Dy luftimi është në trup dhe me kapje jo specifike që
krijojnë spërdredhje ose ndrydhje thyrje artikulare. Pra, janë të sigur që ta sjellin të sport në të gjithë botën me zhvillim të qëndrushëm dhe me zhvillim që të gjithë prindrit të jenë të interesuar për fëmijët dhe shëndetin e tyre në kuptimin që të kenë siguri. Pra siguria është kryesore nga Federata Ndërkombëtare. Dhe unë jam përpjekur shumë këtë periudhë që të jem shumë i sigurt me implementimin, jo vetëm se është rregull nga Federata Ndërkombëtare, por edhe për shkak të përgjegjësisë që ne kemi. Pra nuk do të thotë që një fëmijë i ri që vjen në palestër ne patjetër do ta kthejmë atë në një sportist elitar, por rëndësishme është që ai fëmijë të ndihet i socializuar në një aktivitet fizik, të marrë më të mirën, të mos dëmtohet, të jemi të sigurt që mos të mërzitet, por të ketë gjithmonë harmoninë me grupin, me të gjitha dhe në sjelljen tërësore në shoqëri, si në shkollë dhe kudo. Tha që Federata Botërore është treguar pak e ashpër me ne, po un kam dëgjuar që edhe nga komente të ndryshme të prindërve, ndoshta edhe për ti qartësuar dhe për t'ia dhënë shpjegimin e duhur, që e konsiderojnë këtë sport si shumë të ashpër, pak të dhunshëm për shkak të këtyre lëvizjeve, goditjeve që po thua. Çfarë mendimi ke? Patjetër si ka rezultuar deri më tani. Patjetër që është sport luftarak, në sport luftarak atletët mund të nxjerrin më të mirën e tyre, pra atletët, sportistët që ndeshën mund të nxjerrin më të mirën e tyre. Megjithatë, me rregulloren që është bërë, me rregullimin që pretendohet të bëhet sport olimpik në një të ardhme, jemi shumë të sigurt edhe unë jam shumë i lumtur dhe i kënaqur që stafi drejtohet nga personalitete të tilla si Zoti Desain që na ka dhënë mbështetje, po mbi të gjitha kanë korrektuar të gjithë federatën ndërkombëtare që të shkojë si një sport në zhvillim dhe sa më shumë i padëmshëm për të gjithë fëmijët dhe brezat që trajnohen. Zoti White mund na tregojë diçka nga eksperjenca e tij në këtë federatë botërore, ai ka qenë ai më përpara një sportist i sporteve të tilla arteve marciale dhe pse quhen të përzjera dhe si ka lindur le të themi ky sport në botë. Yes, my background is in the sport of judo and which I've been participating in since I was a boy. Fillimisht unë nisa këtë rrugë me sportin e judos, me të cilin kam marrë pjesë në shumë kampionate që kur isha një djalë i ri, ndërsa kam konkuruar në tre lojra olimpike në vitet 84, 88 dhe 92. Dhe më pas u tërhoqa nga garat, ndërsa u bëra pjesë e administratës sportive, ku u bëra presidenti i disiplinës për Britaninë e Madhe, për shkak të shoqatës son, ku qëndrova për 11 vjet. Gjithashtu isha në Komitetin Ekzekutiv Olimpik Britanik. Më pas për 2 vjet, paralelisht me drejtimin e judos britanike, kam qenë edhe drejtor sportiv për Unionin Europian të Judos. And so after the London Olympics, my term finished with the British Judo, and so I left that position. And I was approached maybe one or two years after that to. Kështu isha përgjegjës për kampet përgatitore olimpike dhe garat kualifikuese për Olimpiadën e Londrës dhe më pas mandati im përfundoi me xhutën britanike, kështu që u largova nga i pozicion për t'u afruar 2 vjet më pas, ku përfshiva në Federatën Internacionale të MMA, e cila ishte një organizatë e re në atë kohë, ndërsa ky ishte promovimi më i madh profesional i sportit, që më të vërtet ka përshpejtuar popularitetin e MMA, shoqatë që donte të mbështesë të sportet tradicionale. Make the transition to the MMA in the UFC. So they, to cut a long story short, I was appointed as the CEO of IMAF in 2014, and we very much from there began to develop the sport because MMA is one of these strange sports that started. MMA është një nga ato sportet të jashtëzakonshme që nisi dhe u zhvillua fal pasionit dhe përkushtimit të organizatorëve, të cilët vendosën se disiplina duhet të kalonte në një tjetër nivel. Kuptohet që pa një përgatitje dhe një plan organizimi të mirëfill, çdo disiplinë mund të ndërtojë organizmin lokal në të gjitha vendet anëtare. Si vendi juaj, për shembull, duke ndihmuar federatat. Aktualisht ne kemi 140 federata në mbar botën dhe po përpiqemi të promovojmë organizimin e mirë dhe vendimarrjen autonome, duke nxitur dhe përkrahur fort zhvillimin e kësaj discipline tek të rinjtë. Ne kemi aktualisht një kampionat botëror tani për grup mosha 12 deri në 17 vjeç, ku specifikisht u dedikohet fëmijëve, ndërsa rregullat e pjesëmarrjes janë shumë strikte dhe specifike, nuk lejojnë goditje në kokë. Për shembull, unë mendoj se aktualisht po bëjmë shumë punë edhe se frytet e para të kësaj pune
janë shumë evidente, pasi askush tjetër më parë nuk e ka bërë këtë gjë në pjesën e politikave të arsimit dhe kulturës për brezat e rinj. Kështu që mendoj se kemi bërë shumë punë të mirë në 10 vitet e fundit dhe shpresoj se vitin e ardhshëm do të njihemi shumë brenda familjes olimpike. Qartë. Mes vendeve ku është përhapur, si që tha edhe zoti White, ky lloj sporti, ky lloj discipline, si ndjehet Shqipëria karshi tyre? Çfarë problematika kemi ne? Çfarë duhet të rregullojmë dhe çfarë rrugë kemi përpara? Të them të drejtën, neve, unë mendoj që si sport, domethënë, është krijuar, është janë vendosur themelet forta. Edhe unë e kërkoj gjithmonë këtë gjë bashkëpunimin, por bashkëpunimi nuk mund të vi vetëm nga një krah. Pra, nuk mund të vi vetëm nga unë, përse përket, po themi, dhe bizneseve, po dhe institucioneve. Nëse unë bëj një kërkesë, duhet të merret, të shqyrtohet, të dëgjojmë, të komunikojmë, dhe mos të merret se thjesht unë nuk kam kohë të tepër dhe po shkruaj një kërkesë, sepse kjo është në fund fundin në të mirë të gjithëve dhe të rinjve. Sa masiv mund të bëhet dhe çfarë problemi kemi? Kemi problem që të mos qajemi dhe unë nuk jam tip, ju e dini shumë mirë që jam, domethënë, jam shumë i nderuar që më është dhënë mundësia të jem në themelimin e kësaj federate dhe rritjen e kësaj federate shkallë pas shkallë. Por vështirësitë në mbështetjen e shtetit, institucioneve që për zhvillimin e kampionatit, që për federatën. Tani këtu dua të ndalem, ne kemi një mbështetje, po themi që kemi pasur që në themelimin tonë nga Bashkia e Tiranës dhe unë gjej rastin ta falenderoj personalisht dhe kryetarin e bashkisë, ka qenë shumë i hapur të na mbështesi, po gjithsesi bashkia është njëri krah. Nuk mund të jetë bashkia në të gjithë, na ka dhënë mbështetje pasi bashkia ka shumë probleme të tjera, për aq sa ato janë mundur dhe neve normalisht kemi më shumë. Shumë mirë kuptuar, sa janë gjithsesi po, edhe si një ushtarak edhe sa të ka ndihmuar vetë profesioni që ti ke për ta mbajtur mirë këtë sport edhe për të afruar në këtë lloj discipline të rinj dhe të reja, sepse pash që në këtë sport ishin afruar dhe shumë vajza apo jo. Patjetër. Shiko, ne duhet të jemi shumë profesional për sa i përket të gjithë, domethënë, pa përjashtim kur flasim edhe të gjithë kolegët, nëse do kemi profesionalizëm për sa i përket ndjekjes së shkallës se si një atlet ose atlete trajnohet, rritet dhe motivohet, nuk është e rëndësishme me patjetër të bëhet sportiste sot ose nesër. Ne duhet të marr pjesë në një aktivitet. Por duke marr pjesë pamje të luftimit të po, goditjeve, të cilë, si, do të konsiston, le themi, gjithë energjia që të rinj dhe të reja është sport, shkarkojnë në shiko, ky është një sport shumë i ndërthurur, bukur për shkak se ka të gjithë përfshirjen e sporteve luftarake, brenda, po, pra vjen nga gjithë sportet luftarake dhe sigurisht të gjithë kemi, domethënë, pikat tona të forta dhe të dobta dhe ne mund të kontrollojmë energjinë apo mund të kontrollojmë lëvizjet tona nëpërmjet stilit të dy luftimit që ne pretendojmë të pra të praktikojmë. Domethënë mund të praktikosh të jesh dy luftues në goditjet ose në ushtrim në mbrojtjen. Po dhe si të mbrohesh? Në duar, pra dhe si të po të sulmosh me goditjet me shkelëm, të bësh kapje, të bllokosh kapje, domethënë është një sport shumë i ndërthurur të bësh dy luftimi në top ground, që quajnë dhe mendoj që është një bazë shumë e mirë, është një platformë shumë e sigurt. IMAF, jo se janë këtu, unë kam pas nderin dhe aktiviteti kampionati botror ka ardhur, unë kam qenë shumë strikt me rregullat këtu. Ndonjëherë mund të rregullat mund të jenë për dikë dhe tolerant sigurisht. Qartë. Kam qenë dhe tolerant, por le të themi kampionati do zhvillohet tani në nëntor, po, në 20 19 26 nëntor. 19 26. Sa sport në sa vende të botës? At the moment we have more than 300 athletes registered. Aktualisht kemi më shumë se 300 atletë regjistruar dhe kanë afat të vinë deri më 20 tetor dhe të tjerë që nuk janë interesuar. Kështu që ka ende kohë dhe pritet që të ketë më shumë se 400 atletë nga rreth 45 ose 50 vende. Pra, ka shumë sportist, a kemi ne kapacitetet për ta organizuar, për t'i mbajtur ata këtu edhe sigurisht për t'u shpallur ashtu po, si që ka hije sigurisht ne do marrim pjesë patjetër. Ne do marrim pjesë me edhe me sportistët tanë me një ekip të sportistëve. Ne nga Shqipëria sa po, përfaqësohemi? Besoj me një numër deri në 20, por nuk është akoma i sigurt numri për shkak dhe të nivelit dhe të kategorive sepse ne jemi me database dhe që të marrësh pjesë në Federatën e IMAF duhet të jesh je akredituar, të kesh marrë pjesë rregullisht, të kesh federimin, të kesh aftësitë përgatitore, pra zhvillimin tënd, atë atletit me idenë që ti të jesh i përfshirë, për shkak se neve kemi penalitete nëse një sportist vendoset në kampionatin botëror duke mos qenë i njohur me rregullat mirë dhe
duke mos pas përvojën e dur. Dhe kjo do jetë e gjithë dëshmëre. Juroj shumë suksese në organizimin e këtij kampionati në Shqipëri. Pra siç e thash, për herë të parë në Shqipëri zhvillohet kampionati i arteve marciale të përziera dhe biseduam për të treguar që ky sport po përqafohet edhe në vendin ton, prej vitesh në fakt është përmes federatës, por tashmë si organizator i një kampionati botëror. Ju falenderoj shumë dhe shumë suksese, urime. Ne do të përshëndetemi së bashku. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Vazhdoni të qëndroni në programacionin e Report Televizion. Shihemi nesër me Rezi Dielli. Mirupafshim.